Çfarë pozicionimi po mban SBA-ja? SBA duhet të thënë që paçka atësaj që është mbështetja e vazhdueshme kundrejt Izraelit, qoftë në aspektin politik, qoftë në aspektin ushtarak, por edhe ato të paketave ekonomike, flasim për paketa vjetore të cilat shkojnë nga buxheti i Shteteve të Bashkuara të Amerikës për Izraelin, duhet thënë se është interesuara numër një për mos avancimin apo mos përshkallëzimin e situatës të një lufte totale dhe frontale të Izraelit me Libanin, i cili do përfshinte ndoshta edhe aktor të tjerë apo edhe faktor shtetëror të tjerë, të cilët do përfshiheshin në konflikt. Deri tashmë kemi atë që është ndërhyrja apo konflikti i deri tanishëm ndërmjet Hezbollahut dhe Izraelit. Ashtu siç ishte ndërmjet Izraelit dhe Hamasit, pra ndërmjet dy strukturave të cilat janë ushtarake, politike, por jo shtetërore. Rjedhimisht me përshkallëzimin e situatës mund të kemi apo me ndërhyrjen e forcave toksore mund të kemi dhe përshkallëzime dhe të përfshirjes së trupave ushtarake të Libanit, pra të forcave ushtarake shtetërore të ushtrisë me pak fjalë të Libanit. A ka pasur deklarata që e lënë të kuptohet apo e bëjnë të qartë? Është e pashmangshme që të ketë një që do ketë një reagim të tillë në momentin që ajo që vlerësohet si cënimi territorial i një vendi, këtë do ketë kundër përgjigjen edhe të shtetit zyrtar, që deri tashmë është përpjekur të mbaj një rol neutral ndërmjet palve, edhe pse një pjesë e mire sa i kontrollohet nga Hezbollahu, por nuk ka një përfshirje të drejt për drejt të atyre që janë forcat ushtarake të Libanit e para kjo. E dyta kjo, një përshkallëzim me ndërhyrje toksore, sigurisht një mund të silte në ose të parafronte në konflikt atë që është mbështetësi kryesor i Hezbollahut, që është Irani, qoftë në aspektin ushtarak, qoftë në aspektin logjistik, qoftë dhe atë financiar. Rjedhimisht... Po shtetet tjera, Iraku, Egjipti, Jordania, e kanë dënuar sulmin e Izraelit, po nga ana tjetra do të përfshihen drejt për drejt? Në qoftë se do i marim më vete, duhet parë që Egjipti ka qenë të paktën nënë presidencën. Pra, Irani e thatë që mund të përshirë. Irani është në një konflikt gjatë gjithë periudhës një vjeçare të konfliktit me Hamasin. Irani ka qenë dhe vazhdon të jetë në një konflikt. Nëse këthemi pas, do kujtojmë edhe për një formë për plasje ushtarake ndërmjet dy vendeve, por që ngeli aty dhe nuk përparoj më tutje. Por, vendet e tjera, të cilat janë drejt për së drejti të interesuara për zhvillimet geopolitike të rajonit, ashtu dhe ndërto me rëndësishmja, si që edhe ju e përmëndët, është Egjipti, nuk besoj se do ketë një ndërhyrje të drejt për drejt, përvec e asaj të negocimit, apo të, le të themi, të hyrjes në atë që është formati i bashkë bizetimit ndërmjet palve, apo negociusi ndërmjet palve. Duhet thënë që për momentin, Egjipti është një dërbashkë punëtorët kryesor të Shteteve të Bashkuara. A mund të ketë një negocim tashmë me Izraelit dhe Libanit, pa e përfshirë edhe Palestinën, pa e përfshirë dhe Gazën? Të themi të vërtetën, ashtu si që edhe ju a thash në fillim, mbështetja kryesore, apo edhe gjithë mbështetja që i zhënë gjatë gjithë këti viti nga Hezbollahu kundrejt Hamasit, ka qënë me kushtin e një mbështetje të plot deri në momentin e zgjidhjes së këti konflikti. E qartë. Qika, do t'ju kërkojnë ndjes një moment, do të shkojmë në një lidhje të drejt për drejt me gazetarin e Top Channel, Artur Bibe, i cili është pikërisht në zonën më të nxehtë të konfliktit mes Izraelit dhe Libanit prej të paktën dy ditësh tashmë. Artur, përshëndetje. Përshëndetje. Ku je pozicionuar aktualisht dhe cilat janë të rejat më të fundit? Në këtë moment ndodhem në fshatin Zefat, është një fshat rreth 5 kilometra nga vija e kufit me Libanin. Pikërisht basmeje sot gjatë gjithë ditës është bombarduar me disa qindra raketa janë hedhur gjatë ditës këtu. Për fat të mirë nuk ka patur dëme në njerëz, vetëm dy banesa u goditën prej devijimit të këtyre raketave, pjesa tjetër ranë në një pyll këtu pranë dhe dëmtuan, po djegin tani në këtë moment pyllin i cili ende nuk është fikur. Gjithashtu
një raketë e Hezbollahut, për pak u afrua në një radar të ushtrisë izraelite që ndodhen në Malin përballë, por edhe ajo sipas ushtrisë izraelite nuk dëmtoi as pak sistemin, as aerodomin, as radarët e ushtrisë. Kështu që deri tani në këtë moment pra situata pak a shumë është kjo. Nga ana tjetër po vazhdojnë tentativat në teren lidhur me një armpushim të mundshëm, të paktën të jepet një mundësi, një shans i paqes, ndërkohë në terenin ushtarak, do thoja unë, janë dy batalione të ushtrisë izraelite, të cilat nga orët në vazhdim dhe mbrapa, do t'i jenë në zonën kufitare mes dy vendeve, me Libanin dhe me Izraelin. Pra, Artur është konfirmuar, do t'ket një ndërhyrje toksore? Diskutime me paqen. Artur është konfirmuar, do t'ket një ndërhyrje toksore? Jo, nëse paqja nuk vjen nga... Shiko, nëse paqja nuk vjen nga bisedimet, zoti Netanyahu më herët njoftoi se është i hapur për një diskutim mes dy vendeve për të paktën të gjendur një mundësi për paqe. Nëse nuk do të ndodhë kjo, atëherë me gjasa do të kemi ndërhyrje ushtarake. Gjithsesi, po tentohet me ndërhyrjen e fuqive të mëdha siç është Amerika dhe Franca, e cila është një nga vendet aleate më të afërta të Libanit, po tentohet për të patur një armpushim, po tentohet për të patur një mundësi të paktën një armpushim dy mujor fillimisht e pastaj të ketë një marrëveshje paqe mes dy vendeve, por akoma shumë herët inkurajuese janë faktet që edhe Irani ka patur një dëshirë për të çuar çështjen në drejt bisedimeve të paqes dhe jo drejt luftës. Kështu që jemi në pritje se çfarë do ndodhë, gjithsesi ushtria është këtu e armatosur në çdo moment për të ndërhyrë dhe forcat edhe në zonën e Libanit, duke se territori kontrollohet 100% nga Hezbollah ose nga ushtria e Libanit, ka dhe grupime të tjera islamike të cilat nuk e duan një marrëveshje paqe me Izraelin, gjithsesi situata është kjo deri tani. Më vonë duke bërë dafina se janë zhvillime shumë të shpejta dhe nuk arrin dot të kontrollojmë. Artur, faleminderit për informacionin e përcjellë dhe për gjithë punën e falodhur në një zonë mjaft të nxehtë të rreziku. Jemi drejt minutave të fundit, pra duket edhe Irani interesuar për ta çuar çështjen në zgjidhje përmes negociatave, përmes bisedimeve. Pikërisht ajo që ju thash edhe më përpara, edhe që konfirmohet edhe nga zoti Bibe, që ka orët e fundit ka një ndërmarrje ndërkombëtare për të ulur palët dhe për të gjetur një gjuhë për armpushim. Kjo kryesisht është në ballë të kësaj lëvizje, janë Shtetet e Bashkuara të Amerikës, është vetë qeveria e Libanit nga ana tjetër dhe e Iranit që janë palë, do thoshja, në një farë mënyre të drejtë për drejta të përfshira në këtë konflikt dhe janë palët më të interesuara momentalisht për mos të patur një konflikt të zgjeruar. Por nga ana tjetër, ashtu si që tha edhe korespondenti, është forcat e izraelite toksore janë zhvendosur drejt kufirit. Në qofë se do ketë... Janë gati për ndërhyrje. Pikërisht, në qofë se nuk do ketë një, le të themi, modus operandi për mënyrën se si do jetë, apo se si do zgjidhet këj konflikt, të pak të në qofë edhe momental, janë të gatshme për të ndërhyrë. Asnjërit nuk intereson, duhet të thënë kjo, që të ketë një ndërhyrje me trupa, sepse do ketë humbje të mëdha jetësh nga të dyja palët. As Izraelit nuk intereson. Por, nga ana tjetër, në këtë me prezencën e forcave ushtarake, tregon atë që është vullneti politik për të patur një ndërhyrje në qofë se nuk do ketë një zgjidhje dhe nuk do ketë negociata të sukseshme, të cilat do sellin për të paktën në një periudhë afat shkurtër një armpushim ndërmjet palve. Dhe, ajo që është më e rëndësishmja dhe që tentova të thoshja për para lidhjes me zotin Bibe, është fakti i këmbgulljes të rëndësishme që duhet të ketë Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Plani për paqe, të cilin ka paraqitur disa herë kundrejt palve të Hamasit dhe të Izraelit nga ana tjetër, që është kundërshtuar herë nga njëra pale, herë nga pala tjetër, duhet të vi momenti që të imponohet në një farë mënyre në mënyrë të pakundërshtueshme nga palët. Në qoftë se do ketë një zgjidhje të këtij konflikti, rrjedhimisht do ketë edhe një zbutje të situatës edhe në konfliktet e tjera në kufi me Izraelin. E qartë, pra nuk do duhet jetë aq tolerante SBA-ja në vijim. Nuk tashmë është në interesin edhe të administratës Biden që të ketë një zgjidhje të konfliktit përpara zgjedhjeve në të nëntorit dhe e dyta
në qofë se do shtyhet në kohë pas zgjedhjeve të nëntorit, nuk dihet se si do marri, situata, madje pas zgjedhjeve të nëntorit është larg, flasim në qoftë të se nuk do ketë një zgjidhje të shpejt, mund të kemi një konflikt i cili do jetë, si që thash, me humbje njërzore të jashtëzakonshme nga të dyja palët. Shumë knajtësi të kishim në breaking. Faleminderit. Do të shkojmë në një hapësirë të shkurtër publicitare. Në pjesën e fundit e emisionit për ditën e sotme do të jemi tek zhvillimet më të fundit që lidhen me Kosovën, qoftë procesi seanca e parë gjyqësore ndaj të akuzuarve si terroristë në sulmin e Banjskës një vit më parë, por edhe zhvillimet të tjera. Vetëm pas pak, na ndiqni.